Qereku i populatës së botës po jeton në izolim me gjitha të kjo nuk ka frenuar pasoja tragjike të pandemisë koronavirus. Bi 21.000 persona kanë humbërjetë ndërsa në total janë prekur mbi 470.000 vetë. Pas Europës, shtetit e bashkuarat a Amerikës mund të kthejë në epicender të përhapjesë COVID-19. Autoritetet regjistruan ditën më të vështirë të kësaj pandemie me mbi 200 viktima në 24 orët e fundit, duke quar bilancin total në mbi një mi, saj përket të prejkurve ka një rritje të shpet në shtetet të bashkuara. Rëth 70.000 rezultojnë të infektuar me koronavirus, duke rënditur këtë vend pas Italis dhe kinës në përpjekje për të frenuar rritje në shpejt të këtyre shifrave. Senati Amerikana përvoj me 92 vota pro dhe 0 kunder, një pako ekonomike prej 2 trilion dolarës. Këj fond do të përdorët për rrimë këmbje në ekonomisë, dërsa gjdo Amerikan i rritur do të përfitoj një qek prej 1.200 dolarës. Nga pakoja ekonomike, vetëm 100 miljar dolar do të shkojnë në ndim të spitaleve, pjesa tjetër për bizneset, qytetet dhe kompanita irore. Dërko, Presidenti Amerikan Donald Trump tha se nuk ka nevoj që 350 milion banorët e vendit të ti të testohen për koronavirus. E kërkon që të minimizoj efektet rënda të pandemisë, Në mënyrë që të rihapë të gjitha bizneset amerikane deri në festën e Pashkëve me 12 prill, të pak paktën 21 shtete amerikane kanë vendosër masa të ashpra për të frenuar përhapjen e coronavirusit, përfshirë kufizime